E ironizuan Luiz Eli a kthen rres në Big Brother VIP Kosova. Luiz Eli njihet për natyrën e tij të jetë të drejtë për drejtësi dhe ironjit që i bën me kudo që i del përpara. I gjatë primit të mbrëmshëm ka qenë faqja zyrtare Instagramit të Big Brother VIP Kosova, që ka ironizuar hapur Luizin, fituesin e Big Brother VIP Albania 2, duke shkruar se primi Big Brother VIP Kosova zbrazi shkodrën. Pas këtij postimi ka reaguar edhe Luizi, duke tallur inteligjencën e një kalimtari të Prishtinës, teksa tha: "Në Prishtinë tu ra shije të merr, a e pe atë burrin që ishte në rrugë, tu ra shije dhe e kishte çadrën e mbyllur, i tha njëri aty sepse nuk e hap çadrën, nuk është e imja, i tha ai." Thot Luizi, duke i kthyer kështu përgjigje postimit të faqes së Big Brother VIP Kosova, që po ishet mbylljen e njerëzve në këto ditë me shira dhe të ftohta, si interes për Big Brotherin e tyre. E duket sa për Big Brother VIP Albania, që përflitet se do të nisë në janar të vitit 2024, e vetmja gjë që mbetet për të vendosur është moderatorja. Pas vendimit të heqjes së Arbanës në krye të moderimit, duket se emri më i përfolur është Bora Zemani. Edhe pse kanë qarkulluar thashë theme se përveç Arban Osmanit po mendohet për Ledion Liçën në krye të emisionit më të njohur, alodimet kanë nisur edhe për Bora Zemanin. Bora është ngacmuar nga gazetari Shqipëria Live, i cili nuk ka ngurruar ta pyes drejt për drejt moderatorën nëse do të jetë ajo që do prezantoj sezonin e ardhshëm të Bigut. Bora nuk e mohoi si lajm, por vendosi një kush që ta vendos vend publiku. Thua do të më shkoj, si mendon ti, doja të dija mendimin e të tjerve, prandaj po të pyes, le ta vendos publiku më mirë. Gjithmonë publiku, tha Bora, që tha se do të shoh edhe reagimin e publikut, se nëse e shohin në krye të Big Brotherit.